per vetëm time nuk futem në fush për t'ja falë ndeshjet. Është në gjendje kjo skuadër, si që jemi tani të luajtur dy ndeshje në kaq pak ditë, kaq të rëndësishme, pra duhet t'i shpërndajmë forcat për atë që kemi më shumë mundësi, kundërshtarin në nivelit tonë, apo ti mendon që duhet t'i japim 100% nesër e pastaj ndodhësh në ndodhë pas 4 ditë, pas 3 ditë. Besoj pavarësisht që mundësive tona që jemi të obligum për këtë fanele, për këtë mundësi, këtë mundësi të madhe që kemi me tregu vlera tona 100% në çdo ndeshje. Besoj që Shqipëria, kombëtarja jonë, pavarësisht se me kënë përballë, duhet luajtur për të fituar, gjithmonë duke ka pas parasysh që duhet formacioni i 100% e pa thonë që këtë ndeshje do jo s'i kështuem shumë rëndësi edhe ndeshje stashme do i kështuem më te për rëndësi. Besoj që nuk jemi në këtë situatë, duhet që do ndeshje të shkoj me maksimumin tonë që e kemi gjithmonë. Can you please repeat your question? Gaffard Davon, Course News, pour une question pour monsieur l'entraîneur, quel conseil vous donnez à un joueur pour le match de soir? Spazi perché sono giocatori particolarmente veloci e abili dal punto di vista tecnico e noi bisogna fare una grande partita. Oltre all'attenzione bisogna avere anche la grande condizione fisica e sfruttare tutti gli spazi che ci concederà, perché noi abbiamo giocatori nell'organico che sanno sfruttare abilmente gli spazi. Se la Francia sbaglierà qualcosa noi dovremo essere pronti ad approfittare. Atëherë këshillat që do të thoja do ishin që fillimisht mos të bëjmë asnjë lloj gabimi, të japim sa më pak hapësira skuadrës kundërshtare, duhet të kemi një gjendje fizike sa më të mirë, sa më të përshtatshme për të përballur me një kundërshtar kaq të fortë. Dihet tashmë që kjo skuadër çdo lloj hapësire të vogël, sado të vogël, ata shfrytëzojnë shumë mirë. Pra edhe ne kemi nga ana jonë lojtar të cilët din të shfrytëzojnë shumë mirë hapësirat nëse Franca do na japi mundësi. Mister, ha? Keni bërë një sezon, ndoshtë në sezonin më të mirë të Serisë B në historinë e ti, ju dhe Deschamps si trajnerë për balë njëri tjetrit. Cila është pika e dobët që i mbani mend për të goditur nesër? Deschamps è un amico e soprattutto un grande uomo, è